Mora më shqiptar çfarë bëhet? Dëshim i dhoni këshill për naçut e vetmum, që s'po gjejnë nuse. Unë sonte do t'ju tregoj mënyrën më të mirë market me gjet nuse. Jeni gati? Kjo ka për të ngjashur shumë toksike për ju që ngjoni, po ta mënoni thellë do kuptoni që kam drejt. Arsyeja kryesore pse ti o plak se tu gjeti gocë mirë me qut nuse është sepse pa kërkon miqëri. Fakt një mënyrë më e mirë do ishte të ndalosh të kërkuari fare. Hajde ta shtellojmë që ta kuptoni me logjik. Ti ke një listë me 10 karakteristika në mendje, si do që të jetë nusja jote. Te lista jote në mendje ti ke gjëra të shkruajtura, për shembull sjellja e mirë, buzëqeshja, ndershmëria, pastaj gjëra si bukuria, flokët e zeza, flokët e verdha, ku diun që pëlqejnë ju. Mos se ke vurë me veten, po ti e ke këtë listë mendje. Ti po kërkon aktivisht gjatë gjithë kohës goca që i përshtaten kësaj listës. Dhe shumë e vështirë me gjeti person që i përshtatet listës, a e kam gabim. Kjo plak po të ndodh ty nga mungesa e statistikës në favor tat, sepse që të ekzistojë një herë një gocë që i përshtatet 100% listës tate, është pothuajse e pamundur. Pra pothuajse e pamundur që të ekzistojë 100% siç do ti në botë. Pastaj vjen statistika tjetër. Sa shanse ka të takosh nëse ekziston? E pamundur? E treta dhe më e rëndësishme, nëse vjen ky moment i pamundur dhe ti e takon këtë person pamundur, sa shanse ka ti përshtatesh dhe ti listës saj, ë? Shanset të plak janë të pamundur, nëse vazhdon të përdor prapë këtë mënyrë me listë. Pra ne po them, melojeni me logjik, nëse po kërkojmë diçka, ne e dimë çfarë po kërkojmë. Ti e tu kërkuat, ti je jashtë ato 10 gjëra specifike ose 650 që ke në lista jote. Dhe siç folëm me statistikë, shanset për të arritur në këtë mënyrë janë pothuajse 0. Kështu që po ta mënosh ne sapo na dolën 0 shanset me gjet dashurinë nëse vazhdon e kërkon. Nga tash e tuti, ti duhet të fillosh mos kërkosh më për këtë gjë. Sepse o plak, po ta them si vllai tim, kjo është arsye pse je single tash, pse do mbetesh 40 vjeç kështu siç je, sepse vazhdon me të njëjtin plan. Po ta them që tash të ardhmen tate, mendoj siç e mendoj unë me logjik. Ti ose do vi moment që do gjesh veten 30 vjeç single as fuck njësoj siç je tash, ose aty nga mosha 25-30 do vi moment që të takosh një femër që i përshtatet 8 nga 10 pikave të listës. Dhe ti mund të mendosh me vete shumica e femrave nuk i përshtaten as 5 pikave nga lista. Ky i përshtatet 8. Kët duhet më marr, mos më humb. Tash i pyetje shumë e bukur që lind. Çfarë ndodh nëse këto 2 pika që mungonin nga 10 pika që kërkoje ti janë për shembull ndershmëria dhe dëshira për të bërë fëmijë? Çfarë do ndodhi me listën tënde? Plak thjesht do ja shkalosh sepse ka 8 pika të tjera që ti doje. Fakti o vllai që ti jetu ecë për botë me listën në dorë të bën komplet budalla dhe ky plan nuk do funksionojë. Sa po të bëne gjithë llogarinë e jetës tate, ky plan nuk do funksionojë. Kështu që do të ndalosh të paturi listë, ti duhet ndalosh të kërkuari. Mos harroni të gjatë fundit, ju a them unë sot, ne përbëhemi nga energjia, jo kam thënë më parë. Ne funksionojmë njësoj si elektronet. Elektronet lëvizin të lira derisa përplasen nga diçka tjetër. Mund ta kërkoni këtë. Nuk funksionon aq mirë ligji i natyrës mbi ty, nëse ti të kërku ku më përplas. Nëse ky është plani jot, ti do përplasesh diku dhe do ngelesh aty për gjithmonë, njësoj si elektronet.